En la institución fue el de los jóvenes que es el administrador de los manifiestos en la fecha del tiempo. ¿A qué consiste el tiempo? ¿Qué se le llama más? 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 ¿Qué se Në gjitha të pjekje se falishme dhe nga gjitha lojët e krimit të zero, nga pesme figurët e krimit të zero, të cilat janë evidentuar edhe nga ju ras pas rasë, dhe cilat të gjithë të një pjesë të zero shkërbën për gjithë të qërës të administratës edhe të qeverisë, të cilat të të shkelin në një kjo ka qenë edhe arsye, që janë ndërtuar titullarët të disa institucioneve, që të rëndësishme, të cilat kanë të bëjnë me vazhdimësinë e shtetit, kanë të bëjnë me financat publike, kanë të bëjnë me elementet më jetik të një shoqërie, të cilat nuk duhet të tronditën për arsye të zgjedhjeve dhe nuk duhet të sakrifikohen për qëllime afaqëkundëra. Unë shpresoj të ketë një reflektim të policisë nga anë e tyre, ku thotë që ministrat nuk i ndalojnë dot skenën ligjit, sepse kanë bërë të vërtet gjetë në mënyrë të hapur edhe të qartë, sigurisht për të secilien e përgjigjen nga sovrani dhe gjykatësi më i lartë që është popull. Zërë Presidente, pak më parë nga Vlora, Kryeministri Rama ka deklaruar që ju jeni kryetari partijës së Vlorë dhe shoqëroheni nga eksponentë të OSHD-s. Së pari, unë dje kam patur një darkë me gjithë gazetarët e Vlorës, informale, që dhe ata në qënë të kuar një bisek, një papreshtuar së këmë të të kam qënë të kuar gjithë televizionet, stacionet private. Të darkën qënë të kuar edhe Zoti Bujar Leskaj, profesor si profesor i opozitës, dhe Zoti Damian Diknuri. I dhe Zoti Damian me kam fëtu vetë për mes i telefonate, në prani të dy kolegëve tue gazetarë, Nikol Lesi dhe Bujar Akite, pasi shpesha i është vëni detyruar nga kryeministri për të shpifur rreth takimet apo lëvizjet një milion. Që tjetë shumë i qetër, edhe Damian me qënë se nuk erë. Bje në një darkë e cila në fund të fundit përveç diskutimit tjera fokusin e kishte të transparenca dhe integriteti procesit të zgjedhor dhe që Vlora tjetë një shëmbu model i zgjedhjeve të lira dhe të ndeshme edhe që të mos provokohet me qakarat pak kripë që në thelë dhe janë tjesh një krejnë, një rrugaqërisë edhe i banditizmit për të përsëritur gjeve dhe tipit të përmet në vibër apo shiakut që tërpruan Shqiprin pare gjithë bëllës edhe që solën në qeverime problemet të rëndat legitimitet së bashku me të kuvëm shumë dhe bashku si një partijak. Tani, tjeti qete edhe kryeministri edhe përmeti. Dejni se gjash kryt dhe të kemë bërë. Dhe t'jem ditën dhe dhe t'jem natën. Në zdo kohë janë pëtuar, janë mirëpritur, të rinë me mua, por duhet të kemë në të qartë që zdo skenari të rejzi i përndodhë në Vlorë dhe t'jeti papa nushën dhe i pale jushën, sepse Vlora e atëvën t'ora. Të mësojnë poezi Italia Slanit, në mënyrë që të kuptojnë që në Vlorë nuk përhet shaka. Dhe tjetër që do të të ndo të trama, është që unë e kuptoj pëse i ka shqecimin të Ilir Meta, pëse i ka shqecimin se Ilir Meta përpichet dhe bëndë gjithka për të garantuar zgjedhje të lira dhe të ndeshme, dhe së dyti, sepse a i po përdojnë gjithë pushtetin e palishëm, si që ka përdojnë dhe tani, për të blerë, për të shantazhuar, për të korruptuar edhe opozitën, dhe kuptohet që shpesh ka papur suksese në këtë rrugën e ti, qoftë korruptimit, qoftë provokimit, dhe pengesat diga e kryesore për të mos përmbytur përfundimisht demokracinë, shtetin e së drejtës dhe shpresat të partën e shqiptare, ka që një vimet.
Tani kjo është i betej finale, kjo nuk është i betej si betejat e mbashme. Kjo duhet të përçarë, është i betej finale për qimit e cilin, dhe nuk është i betej midis Ilir Metës dhe Ilir Ramës të kundrave, Ilir Rama thjesht po përdoret si një kujslim nga armiqtë e Shqipërisë, me qëllim që të nxjerrë në shitje dhe gjithçka ka ngelur pa u shitur nga Shqipëria, nga pasuritë e shqiptarëve, nga pronat e shqiptarëve, nga financat publike të shqiptarëve dhe kuptohet që t'i zënësojë lonjatët me Bangladesh ose edhe qeratët me India. Zoti President, duke mbetur pak te deklaratat e kryeministrit, ai ju ka akuzuar juve drejt për drejt se jeni iniciatori apo organizatori i grevës tani në mënyrë që pengoni ardhen e vaksinave. Si është komenti juaj këtë deklaratë? Së pari, siç e kanë raportuar mediat, ka patur vaksina lot në përdet, që që kjo është një shpike që njësë rjesë. A i nuk ka të shqesim se po do në të shqesim që është në alë kontrolë të prekohë, që ka patur gati 10 muaj që kontrolorët kanë bërë të kërkesat për e tyre. A i edhe lajme të gjoja për marim dhe oshtria të kullës e shtarake i bëri me qëllim jo vetëm për të friksuar qytetarë për gjithësi që a i mund të zhvëgjë. Po nuk e di që dekret vetëm presidenti zgjerr. Dhe në zgjedhjet e vitit 2017, Ilir Meta nuk ishte president. Tani Ilir Meta është president. Edhe i duhet ta di shumë mirë që kur sulmohet rendi kushtetues, do të thotë sulmohet Republika e Shqipërisë, sovraniteti i saj, i gjithë popullit bëhet ushtar, dhe presidenti është ushtari i parë i Republikës dhe i merr përgjegjësitë në emër të gjithë popullit ushtar. Kështu që mos provokoj Vlorën. Vlora ka mundësira dhe hapësira për të, edhe në të ardhmen, pas 25 prillit, pra prisë 26 prillit. Ka një spital psiqiatrik që kam parë nga jashtë, i cili është në një gjendje të mirë dhe besoj ka dhe personel të devotshëm. Kështu që të gjitha shërbimet do t'i ketë atje dhe ta ketë qartë. Sa ishtë mësuar të korruptoj burra që të projnë edhe fjallën prostitutë, që edhe ato nga halli edhe nga pamundësit në njëherë bëjnë diçka që kur nuk do dojnë të bëni në jetën e tyre, burra me vese, që të projnë familjet e tyre, që të projnë fëmijët e tyre, që të projnë vëndin e tyre, por duhet a di që në 25 prill dhe a marë përgjigjen nga vajzët e Vlorës, të Fierit, të Durrësit, të Tiranës, dhe të gjithë Shqipërisë, e mbi gjitha nga nënat shqiptare që nuk duan më të jetojnë në shtëpitë e tyre të zbrazura nga fëmijët dhe që nuk duan më të jetojnë në një vend të mrekullueshëm me gjithë qytetarët e botës që kërkon të na sjellë Edi Rama dhe që kërkon t'i largojë prapë masi të mësojë gjuhën shqipe, gjuhë për të cilën kanë dhënë jetën tërë ata rinindës e tërë ata patriot, të jashtëzakonshëm, që na dallon nga kombet e tjera dhe për cilën jemi krenarë dhe nuk ne ka fajn as gjua shqipe dhe as të rinjtë e Shqipërisë që nuk duan të punojnë, por fajn e ka Edi Rama që i shërben mafias zyrtare dhe da marri përgjigjen në 25 prill në mënyrën më demokratike dhe më civile nga populli shqiptar. Një gjë është e sigurt, 25 prill çdo gjë mund të bëhet kurban, dhe kur çdo mund të bëhet kurban, por demokracia dhe ardhmja e Shqipërisë për 100 vite që vi, kur nuk do të bëhet kurban. Faleminderit. Ne do vim prapë, do rrimë në fjer. Sa të hapura kaluan tashmë ku në 25 prill populli do votojë në numra. Sa në mbrojtje do jetë presidenca në votën e lirë, në zonjën e lirë. Presidenca do të jetë kudo, do të jetë edhe në terren, do të jetë gjithandej, por në radhë parë do të jetë në Vlorë. Sepse Vlora është një qendër e gjithë shqiptarëve, edhe meriton të japi shembullin më të mirë të standardit të zgjedhjeve. Faleminderit shumë. Faleminderit.